Këshillë i prokurorëve publik ka zjedur prokurorën publike Sonja Simovska për ushtru e zdetyre të rinëmrimin e prokurorit publik shtetror. Kryetarja e këti këshillë i dushica Dimitrievska tha se bëhet fjal për një prokurore që ka përvoj shumë vjeqare, cila është dëshmuar në profesionin e saj si profesioniste e vërtet dhe një mirë gjendje në prokurorin publike. Nga të gjitha të dhëna që janë në dispozicion për prokurorin publik Sonja Simovska nga njoja personal antarve të këshidit, si dhe të prokurorve publik, ju vetëm në prokurorin publik e të majqidoni së veriut, por edhe në prokurorit e tjera publike, është fituar për shtypja të të gjitha antarët e këshidit se njëta do të kryje me sukses këtë pun dheri në emrimin e prokurorit publik, duke pasur parasysh për vojën e saj shumë vjeqare dhe rezultatet e dëshmuara në pun, dhe dushica Dimitrievska, kryetare e k prokurorve publik. Mandati i prokurorit aktual shtetror, Lubëmir Jovevski, përfundon më 25 djetor dhe tash ka filuar procedura për zjedin e prokurorit e ri shtetror. Në shpalli janë pareqitur tre kandidat, Fatime Fetaj nga Prokuroria e Lartë Publike Shkup, Lidia Rajqevic nga Prokuroria Themelore Publike Shkup dhe Lupë Qokocevski nga Prokuroria Publike Macedonisë Veriut. Kërkesa për dhënjen e mendimit ka arritur në Këshillin e Prokurorisë Publike. Afati që është përcaktuar sipas afatit të shpesh 15 ditë, që Këshilli të jap mendim të elaboruar pozitiv apo negativ në formë të shkruar për çdo njërin nga kandidatët që janë paraqitur dhe i plotësojnë kushtet sipas ligjit. Janë paraqitur tre kandidantë pas shqyrtimit të kërkesës. Këshilli do ta respektojë afatin dhe do t'i adresojë mendimin qeverisë. Tadushica Dimitrievska, kryetare e Këshillit të Prokurorëve Publik. Si pas ligjit, prokurori publik i Macedonisë e Verit mund të emrodhët prokurorilë i ka stashtë të pandërprejrë pune prej mëse paku 10 vite si prokuror publik apo si gjykatës nga fushet e drejtës penale. Prokurori publik emrodhët nga kuvendi me propozim të qeveris me mandat prej 6 vitesh për punën e ti dhe për punën e prokuroris publike për gjyqet para kuvendit.